Reporti pediatris në spitalin e përgjithshëm Isa Grezda në Gjakov përgjatë këti viti ka kryer një numër të madh shërbimesh. Rreth 8.000 vizita specialistike, 1.598 hospitalizime e shërbime të tjera për të cilat shefja e këti reporti Shqipe Nushi Gojani thot që janë kryer si rezultati punës së stafit të përkushtuar. Viti 2022 ka qenë një vit me plot punë dhe angazhime, po duke ju falëndëru stafit shëndetësor, mjekve, specialist që jemi 10, edhe stafit të mesëm shëndetësor, duke mos janë ashkaluar dhe mjekët të ri në stazh edhe praktikantët të reja që kontribojnë punën tonë përditshme, janë realizuar një numër i lartë i vizitave, relativisht i lartë krahasuar me vitin e kaluar, rreth 8.485 vizita deri më sot, pranim me 1.568, transfere 22, transfuzion 23, si dhe analizat laboratorike. Për momentin, gjendja në këtë repart është e qetë. Gjendja momentale është e qetë, krahasim me javët e kaluara, ka qenë një fluks shumë më i madh, tash është pakës më qetë, edhe jemi të përgatitur. Doktoresha lut prindrit që në këto ditë të festave t'i kushtojnë kujdes të shtuar ushqimeve të cilat i konsumojnë fëmijët e tyre. Tu pas parasysh natyrën e fëmijëve, prindrit të kenë kujdes, pasi që është fund viti festa me shumë lëshmëri të ushqimeve, të kenë kujdes me ushqimin, pastaj edhe kur festohet jashtë kujdes me ato mjetet shpërtyse, petardat e gjushmangën dhe lëndimeve. Kërë part është në kryet të detyres edhe në natën e ndrimit të motmoteve.